Të jesh i drejtë në epokën e pandershmërisë. Në një botë ku mashtrimi shpesh etiketohet si mençuri dhe rruga e shkurtër quhet sukses, sa e vështirë është të qëndrosh i goditur, i ndershëm dhe i drejtë. Sot, presioni për të kompromentuar moralin është në çdo hap, në punë, në tregti, në marrëdhënie shoqërore, madje edhe në mënyrën se si paraqesim veten para të tjerëve. Shpesh duket se ata që lozin me rregullat pa drejta, që përdorin mashtrimin dhe ndershmërinë e rreme, apo që shkelin mbi parimet, po ecin më shpejt përpara. Mund të shohësh njerëz që ngrihen me mashtrim, që pasurohen në rrugë të dyshimta, apo që marrin duart trokitje duke manipuluar të vërtetën. Dhe në ato momente, brenda nesh lind një pyetje e heshtur. A ja vlen ende të jesh i ndershëm kur bota rreth teje po shpërblen të kundërtën? Kjo është një nga iluzionet më të mëdha të kësaj jete. Suksesi që ndërtohet mbi padrejtësi dhe mashtrim është si një shtëpi e ngritur mbi rër. Mund të duket e bukur nga jashtë për pak kohë, por shembet me goditjen e parë të sprovës, duke lënë pas vetëm zhgënjim dhe pendim. Besimi na thërret të dallohemi përmes integritetit të palëkundur, edhe atëherë kur të gjithë rreth nesh zgjedhin rrugën e lehtë, Allahu i madhëruar na urdhëron në Kur'an me një thirrje të qartë dhe të drejtë për drejtë. O ju që keni besuar, keni frikë Allahun dhe jini me ata që janë të sinqertë e të drejtë. Surja Teube 119. Ndershmëria nuk është thjesht të mos gënjesh me fjalë. Ndershmëria është një mënyrë jetese, është një qëndrim shpirtëror. Është si të jesh i njëjti njeri si në dritë ashtu edhe në errësirë, sikur të shohin sytë e mira e njerëzve, ashtu edhe kur je plotësisht vetëm me ndërgjegjen tënde dhe me krijuesin tënd. Fitimi i pakt por i pastër dhe me bekim vlen mira herë më shumë se një pasuri e madhe e fituar me padrejtësi dhe dyshime. Sepse pasuria e ndaluar ta mbush xhepin, por të zbradh shpirtin, të heq paqen e shtëpisë dhe të lë me një ankth të përhershëm. Profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ne ka sqaruar se si ndershmëria udhëheq njeriu drejt të lartësimit më të lartë moral. Ndershmëria të çon te mirësia, ndërsa mirësia të çon në xhenet. Njeriu vazhdon të tregohet i ndershëm dhe të kërkojë të vërtetën, derisa të shkruhet te Allahu si shumë i ndershëm, sidik. Të shkruhesh te Zoti si një njeri i sinqert, a ka vlerësi më të madh se ky për një shpirt që kërkon paqen e përjetshme? Ndërsa për ata që bëjnë biznes, që punojnë e që hyjnë në marrëdhënie financiare çdo ditë me njerëzit, profeti paqja qoftë mbi të, ka lënë një rregull të artë që garanton bekimin e vërtet në çdo sipërmarrje. Shitsi dhe blersi kanë të drejtë të zgjedhin derisa të ndahen. Nëse ata tregohen të sinqertë e sqarojnë çdo gjë, tregtia e tyre do të bekohet. Por nëse gënjejnë e fshehin të metat, bekimi i tregtisë së tyre do të shkatërrohet. Sa e rëndësishme është ta kuptojmë këtë. Bekimi nuk matet me sa para ke në llogari, por me paqen, shëndetin dhe harmoninë që ato para sjellin në jetën tënde. Një para e pabalancuar me mashtrim mund të shkatërrojë gjëra që paraja nuk i blen dot kurrë. Të jesh i drejtë kur të gjithë rreth teje po thyen rregullat, kërkon guxim të jashtëzakonshëm, kërkon forcë të brendshme për të thënë, unë nuk do ta shes karakterin tim për një përfitim të përkohshëm, por kjo është e vetmja rrugë që të lejon të flem çdo natë me ndërgjegje të pastër, të shohim fëmijët tanë në sy me krenari dhe të përballemi me krijuesin pa turp. Sot, nëse po përballesh me një zgjedhje ku kërkohet të ulësh moralin tënd për një përfitim të shpejtë, ndalo. Kujto se karakteri yt është pasuria jote më e madhe. Kur zgjedh të drejtën, ndoshta humbe diçka të vogël sot, por fiton diçka jashtëzakonisht më të madhe për të ardhmen tënde. Mbroje ndershmërinë tënde, sepse ajo është drita e shpirtit tënd sot dhe mburoja jote nesër.